I'm a criminal, Ha? criminal, Elimination. Ciprian Do gibi. I have a Çeşme mother? Nasıl? Elimination. Nasıl se Öncelik Aşk Production için nasıl çıkıyor bir şey mi? Yok arka luar başı mı mutlu ayı abi ne mutlu? Elimination şu da dişe mene. Ooo, dağlı üstü. Ben pomara ile koydum. Bira. Bira? Ça? Kone bira. Kone asın? Të kujdesu. Kujdesu, kushtu një mështë të këtë ru. Po, atë si beqe. E, pëse që ashtu du të me kënua ja? Mësë falë pali dhe të. Oj, goj, belashës. Mësë të ke, mësë e bina i ka. Mësë e bina i ka. Mësë e bina i ka. O, të vdesë së shyllë. Kam disa të vjetër shpje kështu që ka bërë gjithë shenjë. Para më në birë me artë. Para më në me hinaj kush që rrën krejtë. Me që një më si që rrën. Ja, sa është spektakli. Që ka rritë? Po shumë hentë në ditëm e që hajtë pa e ditë njërë. Do të me kom para lajmë remë, do të me dojnë një mu televotimi ato më të pashë. Po i zgorë që aki. Që e ju tu, o i zgorë. Që këna morë beshë arruva krejt, tekina, aparat fotografi këtë të mërë shë e më rëndësi. Balerina, sushi, shisha, edhe kurgjëriq. Tekin, alkohol, sushi, fotograf, balerina, këngëtar, edhe... Po, cakë, nuk dhe të po logarisë në shakimin. Shë aparate fotografik. Kemi marë. Shisha, gjosht, a fanë gjosht. Po, në shtotë të menu. A në mërë të... A do sakrifikosh dhe një tjetër në njerë plakon marrë në një shkëm suko. Ok, sakrifikosh të Donaldin. Po, të dorë vishën e tjetë doksit. Po, Kate, vishë të rikë. Po, të janë fosë një gjithë. Po, me ndërë. A di që ma e furta? Me dorë vishë të atre dhe këta me qitë nejë në televizor, e më në apëru shumë femë. A vëdin shprenim total. Vetëm, qef, kvi, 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 Në bëmë qef. Jo, vëlla, që atë momente së kësha menu sen, kërë kërë së më kishë mungu. Mirë pra! Gjeni zeni, dhe zërë që gjeni zeni. Gjeni zeni me... Pa, di që mungu këmë qef, ishë pëmë qef i shola, mërë zëtë loj ma, mas një gjysure, 4 minuta, të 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 Çakolide. Si kuptua për të ishë këzu? Se të kundë ka, like, hello. Vile më rrimë. Pa, ty jetë që po, kështë banori më i ri. Të marë të më tjimi tjetër. Pa. Shemë ishte fakt. Pala, vite Roberte. Ej, para më në pirë me një Roberte. Kështë Roberte? A be Berisa. Nuk e. Se kojë me shurë, ovish, me bo me hi. Për të me Roberte? Aja është i lojtë. Jo, asë. Zdjenur me? Se? Unë nuk kam qërë me në. Po Julieta, ke me nduar? Po, Julieta do vinë në brava, do vinë të dhomët. Të presi dhe i këtë dalë i Romeo. Ooo, ose. Sa e kam që mja. E ka, kushë Romeo dhe Julieta, e ju soro në kapito. Soro në kapito. Nika, pra, në kapi. Në kapi, bravo që. Duhet të flisni, nuk kam ko për të mirë me juve, nuk doni. Krak, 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 krak. Mrena, kështë po i atë, a për marrëve në vetë. Se ti kujton së mërëzit e onë, se s'pëm plisë e ty? Kështë, jo, se së mërëzit e s'pëm plisë e ty hesh, a për dhejnë, shtu bash hesh. Po përse po e thukë të gjëgjës? Ama kur delë shumë atë në shi. Në kësërë, kështë. Jo, farë. Zgore. Të pash vetëm një gjësë, kur pëla e sytë, kajtë. Të betoa. Të betoa. Të kam tënë nëse ashtu le, vetë Jo, su ku me që sytë kërë i ku me lopë dhe kërë i mdo aljarë që nga ke veta, apo dëni? Ta nuk e pyta aty do tost? Ta një. Që që të nuk e po 3-4 hezë?
Ore, po tani, o, pijem në jetëm i shpi. Po dhe kështë... Jo, fare. Hapi kamerat, hapi kamerat. Na të ronë kur bënë kështë, ma të ronë. Qa the? Po kjo është pjesë e karakterit te, ure, desh mi borë njështë nërbëz, kështë avdi që shkom qefë, ne. Ti vizë zëtë mu bu nervoz, me mu qatë të mëne, dy dush malon që ashtu, ta në thëmë lesës, s'ka karene me bu nervoz dhe eci. Besëm. A ma sët, pak. Që pa, pa, pa jam ba. Po e di, unë kom qekur ti pranirë sen. E di, a vëdhe. A ju presen në. Të masaron. A në qapu njerë? Jo. Qapu më shumë, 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 shumë. Jo, shumë, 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 shumë. Kush tha që... Që kam... Pas kam vdekun. Jenë gjitha që duke në zëmra, jenë gjitha që shqipën. Jo, shpirt, dhe duke ty. Më erdhën gjithë më thanë, hej, Sara, pëse po të shikon ashtu është shumë... Duket shumë... E mërzitu? Jo, jo. E që unësë doja me lënë në shpirt, doja me lënë lojnë. Doja me dalë, thash, unë jo, po dalë. Unë së se ku valoj, do të vojnë që përjemi s'po përjemi. Sara, s'po mërë me përvalu, Sara, dhe qka ko, shko folja, vdim, po nuk deshë. Ajde këtu, pijem. Pijem. Ajde, ullu i minut. Pse kërëtën si gratë e këshia? Pse kërëtën si... Ullu i minut. A më mësë për të flasë. Ullu... Rrimos. Morë më matë distanë. Se ka Covid.